Mirëmbrëma të respektuar shikues, juftoj që në vazhdim të ndiqni edicionin informativ të televizionit Spektri. Ministria e Pushtetit Lokal dhe e Administratës Shtetërore ka dhënë pëlqimin në vendimin e Kuvendit Komunal të Bujanovcit për ndryshimin e emërtimit të 22 rrugëve në qytetin e Bujanovcit. Kryetari i komunës, Nagi Parifi, këtë akt e ka quajtur si një sukses të punës së pushtetit lokal dhe të dobishëm, sidomos për shqiptarët, derisa opozita këtë e konsideron si një hap gjysmak dhe sa për sy e faqe, pasi që nuk janë marë parasysh kërkesat kryesore të shqiptarve, veçmas ajo për sheshin e qytetit i cili edhe për kundër strukturës etnike do të vazhdoj të quhet Karagjorgje Petrović. Ministria për Pushtet Lokale Republikës së Serbisë ka dhënë pëlqimin e vendimin e Kuvendit Komunal të Bujanovcit të datës 15 dhjetor të vitit të kaluar për ndryshimin e emërtimit të 22 rrugëve në qytet. Kryetari i komunës Nagi Parifi, në një deklaratë të cilën e transmeton portali Bujanovci.net, këtë akt e ka cilësuar si shumë të suksesshëm, sidomos për shqiptarët, i cili u realizua fal punës së pushtetit lokal. Arifi ka thënë se nga dita sotme do të njoftoj organet shtetërore për fillimin e zbatimit të këtij vendimi. Vlen të thuhet se kabineti kryetarit Arifi ka njoftuar televizionin Spektri vetëm një orë më herët pasi që ai të prononcohet për këtë çështje. Edhe për standardet në gazetari është kohë të jetë shkurtur, kur kjetë parasysh se mediat mund të kenë edhe agjenda tjera dhe sa ato nuk mund të kujdestarojnë apo të dim paraprakisht se çfarë ka në plan një institucion i caktuar. Andaj edhe në këtë kronik mungon deklarata audiovizive e njeriu të parë të komunës së Bujanovcit. Nga ana tjetër, opozita në Bujanovc vendimin për ndryshimin e emërtimit të rrugëve e quajti gjysmak dhe konsideron të bërë sa për sy e faqe. Driton Rexhepi, i cili edhe vetë ishte pjesë e komisionit lokal për çështjen e rrugëve, thotë se shumë kërkesa nuk janë marrë parasysh, sidomos ato që kishin të bënin me propozimet të emrave me veprimtar lokal, ndërsa edhe më tej sheshi i qytetit vazhdon të quhet Karagjorgje Petrović, edhe pse shumë mirë dihet struktura nacionale e popullsisë. Siç e dini ne si opozitë, gjatë gjithë këtij debati kemi qenë të hapur me qytetarë transparent dhe kemi insistuar se ne jemi për zgjidhje të përgjithshme. Asasi nuk pranojmë një zgjidhje parciale. Vendimi i ministrit për një zgjidhje parciale që mohon një pjesë bukur të madhe të identitetit tonë kombëtar, siç është fjala për sheshin e qytetit, dhe insistimi jonë ka të bëjë me faktin se ne kemi kërkuar që sheshi i qytetit domosdoshmërisht duhet të jetë pjesë përbërëse e një zgjidhje të përgjithshme të emërtimit të shesheve rrugëve në territor të komunës së Bujanovcit. Njëkohësisht e dini se në pjesë të caktuar të cilët reflektojnë një shumicë absolute ku jetojnë shqiptarët, do duhet të kenë emërtime shqiptare. E dini vetëm faktin drastik që ka të bëjë me një shkelje diskriminuese tek hyrja në qytet ku jetojnë pjesa më e bukur e shqiptarëve. Aty ne kemi insistuar së opozitë që ajo rrugë ta mbaj emrin e të ngjerit Rexhep Hasani, pishtar i zhvillimeve të fundit pluralizmit politik, dhe kjo garnitur e pushtetit lokal kishte refuzuar në tërsi. Ajo çfarë ne nuk kemi kuptuar dhe nuk po arrim të kuptojmë, këto zgjidhje parciale do të shkaktojnë dëme në rrugtimin ton politik, duke mohuar pjesë caktuara që i përket identitetit ton kombëtar. Ajo çfarë ne nuk kemi besuar se deri në minutat e fundit kemi insistuar që t'i japim votat si opozit, dhe jo vetëm ne si PVD, por opozita 12 vota i kemi rezervuar blanko për partit në pushtet, dhe kemi thënë se jemi për zgjidhje me cilën reflekton pjesën më të madhe të strukturës demografike të përcaktimit të popullsisë, dhe në këtë rast absolut do të thotë nuk pranojmë asnjë zgjidhje e cila është zgjidhje parciale që ka të bëjë me faktin e përjashtimit të emërtimit të sheshit të qytetit në Bujanovc së sheshi Skënderbeu. Dhe ne prap mbetemi të hapur që ki vendim të mos hiem fuqi dhe ofrojmë 12 vota tona si opozitë që bëhet një zgjidhje një herë mirë që ka të bëjë me faktin e përfshirjes së emërtimit të sheshit në sheshin Skënderbeu. Është shansi i fundit dhe por i përsëris ne kemi ofruar
disa momente zgjidhje si opozitë, kemi thënë se për ne nuk është më rëndësi kush do të vijë, fjala bie sa për mos më qenë fars për drejtor shtëpisë shëndetit, le të vijë çdo kuadër i partive në pushtet, ne i japim gjitha votat blanko vetëm laqeti i përkatësisë që reflekton shumicën këtë rast shqiptare. Iniciativa për ndryshimin e emërtimeve të rrugëve dhe sheshëve ishte ndërmarrë mandatin e kaluar nga përbërja pushtetit, edhe atë nga radhët e këshilltarëve të subjektit të sapo themeluar atëherë Partia Demokratike. Kjo iniciativë ishte përkrahur nga gjithë spektri politik shqiptar i atëhershëm. Ishte votuar në kuvent, por ishte Ministria Pushtetit Lokal ajo që kishte refuzuar të japë pëlqimin në emërtimin dhe ndryshimin e emrave të rrugëve dhe sheshëve. Ndërkaq, në shtëpin e kulturës në Bujanovc, është mbajtur një prezantim i mundësive të studimit në Turqi. Para të pranishmëve, elaboroi Venhar Sulejmani, i cili edhe vetë është student në këtë shtet, ndërsa bashk organizator ishte Organizata Humanitare Vllazërimi. Holsiti sjell materialin në vijim. Organizata Kulturore Vllazërimi sot ishte një kuqir i një studenti shqiptar i cili studion në Turqi, i cili para të maturantëve dhe studentëve prezentoi mundësi të cilat shteti i Turqisë i jep për të studiuar në këtë vend. Organizimi, si që po e shikni edhe vetë, është bërë në bashkëpunim me studentët tanë atje që studiojnë, që kam pas mundësi të shojnë prej së afërmi sistemin arsimor dhe edukimin në Turqi. Edhe tema e sotit pra pikërisht ka të bëj me njohuritë e përgjithshme, të njoftojmë studentët e ardhshëm se çka duhet ata të bëjnë që të kenë mundësi apo të kenë gjasa të fitojnë bursën shtetërore të cilën e afron qeveria turke përmes Ministrisë Diasporës Turke. Venhar Sulejmani, student i Universitetit të Sakarjas në Turqi, pjesëmarrësve u shpjegoi në detale se cilat rrugë duhet të ndjekin ata nxënës që dëshirojnë të vazhdojnë studimet në ndonjërin nga universitetet e Turqisë. Kjo ligjërat, kjo prezentim, ka për qëllim informimin e rinis, informimin e të rinjve tanë, se si mund të studiojnë në Turqi, të më tonë se si mund të studiojnë me burs dhe pa burs. Qëllimi, dhe më tonë, i këti prezentimi është se dhe Turqia kove të fundit është duke u parë si një vend e cila, në të cilën cilësia edukimit është duke mbitur dhe është një vend shumë atraktiv për të nga studentët e huaj të cilët studojnë në Turqi. Unë i apeloj që sa më shumë të provojnë fatin e tyre, sepse edhe unë kam qenë një prej atyre i cili kam provu dhe kam fitu bursë. Mendoj se ne kemi shumë student këtu dhe një pjesë shumë e vogël e studentëve studojnë me bursë, kurse në vendet perëndimore ki numër shumë më i madh. Për atë arsye edhe sot kam dëshiruar që të informoj studentët. Se Turqia i jep rëndësi të madhe studentëve të huaj, tregon fakti se buxheti vjetor vetëm për bursat të studentëve jashtë Turqisë është ndarë 150 milion dollar. Në Turqi llogariten për afërsisht 3.2 milion studenta, ku prej tyre 45 deri në 50 mijë janë studenta që vijnë nga 156 vende të ndryshme të botës. Në bazë të ulëmtimeve që ka bërë studenti Sulejmani, në Turqi llogaritet të studiojnë rreth 2500 studentë shqiptar. Në vitin 2011, Ministria Diasporës së Turqisë ka krijuar programin Bursat e Turqisë, i cili është i dedikuar vetëm për bursat e studentëve që vijnë nga shtetet që janë në zhvillim, ku gjatë këtyre 3 viteve të fundit ky program ka shpërndarë rreth 12000 bursa qeveritare. Nga dita e sotme ka hyrë në fuqi vendimi për procedurën e unifikuar të dhënjes së lejeve të ndërtimit. Andaj veçeverisjet lokale do të jenë të obliguara që brenda 28 ditëve t'i pajisin me leje palët e interesuara. Në të kundërtën, ato do të sankcionohen. Të gjitha qytetet dhe komunat në Serbi nga dita e sotme janë të obliguara që lejet e ndërtimit i japin më së voni për 28 ditë. Ashtu si që parasheh ligji për planifikim dhe ndërtim. Veçeverisjeve lokale i ka skaduar afati i dhënë nga Ministria e Infrastrukturës për vënjen e procedurave të përbashkëta për dhënjen e lejeve ndërtimore dhe krahas ligjit të ri duhet që ato t'u japin palëve në afatin e si përpërmendur. Ky ligj ishte miratuar në dhjetor kur dhe ka hyrë në fuqi, ndërsa të gjitha 28 aktet nënt ligjore, të cilat ishin të domosdoshme për aplikimin e tij, ashtu siç ishte parashikuar, ishin miratuar deri më 18 shkurt. Megjithatë, Ministria Përkatëse u a kishte vazhduar
afatin administratave lokale që nga 1 marsi për të avë në funksion procedurën e bashkuar për dhënjen e lejeve. Kjo procedur parashek sistemin e një sporteli, kështu që ndërmarsit apo qytetarët nuk do të kenë më nevoj të bredhin nga sporteli në sportel për të grumbulluar dokumentacionin nevojshëm nga se këtë pun do të kryej administrata si pas detyrës obligative. Nga Ministria e Infrastrukturës thonë se administratat lokale nuk mund të gjenë më arsyetim në mos respektimin e ligjit, i cili është aprovuar që në dhjetor të vitit kaluar dhe se për mos zbatimin e ti, ato do të sankcionohen. Qytetarët dhe investitorët prej tash në sportele do të paraqiten vetëm disa herë, edhe atë për t'i marrë të dhënat, për të dorëzuar dokumentacionin dhe për të kërkuar kushtet e lokacionit dhe që në fund të pajisen me leje. Nga Ministria Përkatëse paralajmërojnë se deri në fund të vitit do të vihet në përdorim edhe leja ndërtimore elektronike. Respektuar shikues, ne këtu përmbyllim këtë edicion informativ, unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe deri në takimin e radhës, mirëmbëjtje.